e prezgjodhi më shumë, që rëj gjithë mirë të gjithë dhe të qëjemi, dhe një pasim të gjithë tjera. Ah, moja Delin. Është fakt që Labi shumë ka angazhime, po shumë mirët me neve. Shumë, te për zdi. E tha që është e vështirë, sepse ju kanë largë në momentet të ndryshme familjare. Që është për ty është kur i ke ti largë, sepse prapë se prapë këta e ka njëri tjetrin këtu në Kosovë, ndërsa te je vetë ma tje. Është shumë e vështirë, se unë edhe kur dëgjoj që ndoshta një gripe kanë, e përjetoj pak ma vështirë.